Shalom de Dieu. Mos vinë në sfera të Dieu. Opozita e lut, as mos ndez diçka. Blokimi i seancave është kthyer në ritual të opozitës në Kosovë. Kjo ndodhi edhe këtë të martë në parlament kur do diskutohej projekt buxheti i vitit 2016. Ligjvënësit opozitar tentuan të afrohen tek fortoria e kuvendit, por u bllokuan nga sigurimi. Deputetët hodhën gaz lotësjellës në sallë dhe nuk pranuan të lejonin zhvillimin normal të punimeve, pavarësisht thirrjeve të kryeparlamentarit Veseli. Pauz, mbledhja e kryesisë sot, pauz, qetësi ju lutem, mos bëvë, pauz, gjithë deputetët. Pas situatës së tensionuar, seanca u ndërpre. Kryesisë në zyren time, pauz. Jo më pak e tensionuar ishte gjendja edhe jashtë ambienteve të kuvendit, ku ishin mbledhur protestues mbështetës të opozitës. Ata hodhën gurë e bojë ndaj policëve që u kundërpërgjigjen me gaz lotësjellës. Kryeministri Isa Mustafa dënoi aktet e opozitës në kuvend. Kjo që është sot, mendoj se është akt kriminal individëve për të cilat duhet institucionet e Republikës Kosovës të marrin masë. Është e papranueshme një tolerim i tillë sjelljes në kuvendin e Republikës Kosovës. Deputetët e shumicës vijuan seancën në një tjetër sallë, pas diskutimeve u miratua në parim projekt buxheti vitit 2016, ndërsa opozita sërish mungoi. Që nga 22 shtatori deputetët e saj po pengojnë mbajtjen e seancave për të kundërshtuar marrëveshjen me Serbinë për bashkësinë e komunave serbe dhe ato të kufirit me Malin e Zi.